Sipas burimeve të mia, kjo është turp, nuk është gazetari investigative, nga Roland Qafoku. Mbrëmisha e ftuar në emisionin Now të koleges Erla Mehilli në Euronews Albania. Si temë e emisionit, ishte situata kriminale në vend dhe mënyra se si po i përgjigjet policia. Besoj se një nga pjesët më të dobishme të bisedës në studio ishte ajo për mënyrën se si media, veçanërisht gazetarët e Kronikës së Zezë, po funksionojnë në pasqyrimin e disa ngjarjeve kriminale në vend. Theksova se nuk është fare gazetari, ajo më gazetari investigative kur një reporter, gazetar, redaktor, kryeredaktor, që artikulon në një studio televizive me zë dhe figurë, të dhëna që nuk i vërteton. Kjo mënyrë ka sjellë një deviacion pothuajse të paimagjinueshëm të këtij zhanri të gazetarisë në Shqipëri, duke shoqëruar me një gardh të ethshme mes gazetarësh se kush e kush të thotë një të dhënë më shumë. Në të shumtën e rasteve kjo e dhënë nuk shoqërohet me prova, por me frazën klishe dhe demode, sipas burimeve të mia. Unë nuk di, as nuk njoh, as nuk kam parë dhe as të kem dëgjuar që në një vend perëndimor ekziston ky stil gazetarie. Ndërkohë, është fakt real që në median shqiptare ka gazetar dhe gazetare të Kronikës së Zezë që do t'i cilësoja jo vetëm profesionist, por edhe heronj, të cilët kanë rrezikuar vërtet jetën për të informuar publikun. Media shqiptare i ka shembujt e mirë dhe pozitiv të Kronikës së Zezë. Po jap vetëm disa. Alila Hoxha e Top Channel, Arsen Rustaj e Report TV, Flamur Vezaj, Aulona Kadillari, Elvis Myrto, Julian Kasapi, Doriana Bezati e të tjerë. Dhe këta gazetar, me ato që i njoh nga afër dhe i kanë ndjekur, kanë dy parime kur kanë arritur suksese që nuk ja kanë vënë në dyshim askush: ndershmërinë dhe profesionalizmin. Dhe nëse e quaj heronj, janë të tillë sepse në këtë gazetarin ton me shumë deformime, ai apo ajo që u kanë rezistuar këtyre dy cilësive janë heronj. Nuk e teproj ta them këtë sepse matje në kësi rastësh e bëj me bilancin se sa përgënjeshtrime kanë marrë ata në karrierë për lajmet që kanë publikuar. Por ama duhet të them se në Shqipëri ka edhe gazetar që për shikime dhe klikime dhe në emër të frazës, sipas burimeve të mia, këpusin mufka dhe broçkulla nëpër studio që habisin gjithkënd. Mund ta bëjnë këtë edhe për arsye të tjera, por unë nuk kam prova dhe nuk dua që edhe unë me këtë shkrim të aplikoj të njëjtin stil. Edhe më e rëndë bëhet situata kur moderatorët që i dëgjojnë këto broçkulla nëpër studio nuk vijojnë ta pyesin gazetarin për të vërtetuar atë që deklaroi live, por eksitohen sepse e njoftojnë nga regjia se pikërisht në këtë moment i është rritur audienca nga broshkullat që investiguesit e veçpallur thanë në studio. Ktu ka edhe ndonjë moderator akoma më mediokër, që pasi mësoi se homologu të rrit audienca, i kërkon të njëjtin gazetar investigativ ta ftojë të nesërme në studio për të njëjtën arsye, për të njëjtën temë, rrjedhimisht për të njëjtat broshkulla. Është gati t'i thotë: "Ti fol çfarë të duash, s'ka problem se për çfarë." Ky është kulmi i kulmeve. Dhe fatkeqësia është se kjo panoramë tashmë është kryer në fenomen. E vlerësoj jo pak Fabian Zhillën për një nismë që ka marrë së fundi lidhur me emisionet që sipas tij nuk janë të përshtatshme për brezin e ri, veçanërisht për adoleshentët. Por krahas kësaj nisme, besoj se duhet merret edhe një nismë tjetër që të futet në hudhat e profesionalizmit, gazetaria e Kronikës së Zezë. E theksoj, e Kronikës së Zezë, se gazetaria investigative është disa vjet dritë larg këtu tek ne. Gazetari investigative është ajo që pasi ke publikuar fakte dhe prova, të kesh ndikuar dhe diktuar aq shumë në jetën shoqërore në vend, sa që kjo të shoqërohet me pasojat të tipit shkarkime zyrtarësh, hetime e deri arrestime. 2-3 gazetarë që aplikojnë stilin si pas burimeve të mia, fatkesisht, kanë infektuar edhe gazetarët e rinë që ëndrën e tyre në sirtar, fatkesisht e kanë të bëjnë si këta lloj investigatorësh. Kemi detyrimin moral dhe profesional që të gjithë ne, gazetarët që kemi sa do pak kontribut në këtë zhanë të gazetarisë, duhet i themi stop këtij stili. Por, t'i themi stop edhe stilit të atyre moderatorve që ushqin këtë lloj gazetarie për disa vjum më shumë. Ky stil mund të jetë gjithçka, por vetëm gazetari investigative nuk është kurrë.